Ajo gruaja më tha, ky po të shkruan ty shkaku që po ka frikë që do t'i hup edhe vajzat. Këtë tha ndoshta mundesh me ja ba, por neve tha s'mundesh me na ndakur. Për shëndetje. Në qoftë se keni mundësi që ta postoni, anonim ju lutem. Unë në verë jam nda nga burri, mbasi që 11 vite i kam duruar tradhëtit, rrenat dhe dallaveret e tina ndaj meje dhe fëmijëve. Kështu që tash jetoj vetë me fëmijët e mi. Ai që në verën e kaluar, mbas pak javësh e ka marrë një shtetasë të huaj, ne jetojmë në Europë, me të cilën jeton në banesën aty ku ne kemi jetuar 11 vite së bashku. Kove të fundit me shkruajke dhe mu lutke, deri kur pak a shumë më bëri të mendojmë se si të ja bojmë kësaj pune, mbasi që i kemi edhe dy fëmi së bashku, dy vajza që po ma knaqin shpirtin. Mendova që mbasi ja kam numrin e asaj femre me të cilën ajo është bashkë dhe në përfundim, ajo ka qenë shkaktari i shkatërimit tonë. E thira dhe e pyta që a jeni hala në lidhje me këtë personin, mbasi që edhe shumë njerëz po thojnë që jeni nda. Më tha, po, në lidhje jem ende po. I thash si është e mundur ai mua më shkruan orë e qasë sa shumë që na donë dhe donë që të kthehen. Më tha që nuk e di se çfarë të shkruan, por ne jemi ende bashkë. Hiq me largë se dje më puthi në pranin e vëllaut të ti dhe dashamirve të ti, kështu unë e thira atë me falni në shpreje, i pa edukat, se ai emër tjetër s'mundet ta ketë mbasi që shpirtin në fyt ma ka pru. Këto 11 vite kur ai person nuk diti një herë me i than vetë vetës, stop. Ka marrë robë të huaj në qafë e dy fëmi të pafajshëm. Jam mundu me mishë me shpirt që të punojmë e ta kem një të ardhme të mirë për ne dhe fëmijët tanë, por e kot ish kanë gjithçka. Andaj që më tha që s'është e vërtet qëfar të ka than ajo ty. Ajo gruaja më tha, ky po të shkruan ty shkaku që po ka frikë që do t'i hup edhe vajzat. Këtë tha ndoshta mundesh me ja ba, por neve tha s'mundesh me na ndakur. Deshta të t'ju them që kjo jetë ishë shumë e pa drejt, njerëzit e mirë po hekshin. Ishala Zoti se provon as armikun me kësi gjëra. Njerëz që mundohen që gjithçka me u kanë mirë e me barahata atë familje që e kanë, e në fund me ja ba ashtu një person me të cilin i kanë da 11 vite të gjitha.